vërtet e përgjithshme. Pra nuk mundet me të njëjtin lut shikohet si themi Serbia sikur mali i zi ose sikur cila do shtet tjetër që është ka qenë pjesëmarrës aty, sepse kemi tendencën zakonisht shikojmë vetëm tek dialog Kosovë-Serbi, po ka proceset edhe proceset tjera që përfshin proceset integrimit apo të zgjidhjes së mos pajtimeve në cilat Bashkimi Evropian nuk ka qenë mes negociatori më i mirë. Pra, ka dhe çështje tjera dhe është problematike të trajtohen të gjitha shtetet edhe ekonomikisht qoftë kjo, në të njëjtën kryes, në të njëjtën formë. Pra, unë e shoh këtë si thash edhe më herët, E qartë, si e qartë. iniciativë jo shumë sincert vetë për shkak edhe mundësie që është pak para zgjedhjeve në Bashkimin Evropian dhe se vije pak para samitit të Berlinit. E qartë, Indrit. Është e njëjta pyetje, domethënë si e shikon raportin e Ramës edhe Kurtit, madje edhe raportin e Kurtit me Vučić, se nuk para i shikojmë shpesh nëpër konferenca ku janë të tre bashkë, sidomos kohët e fundit, domethënë zoti Kurti ka qenë një person i përjashtuar nga këto evente e mëdha të Bashkimit Evropian për shkak të sankcioneve dhe për shkak të qëndrimit të tij, domethënë të paktën para sulmit në Bansk. Si e shikoni domethënë këtë raport, jo vetëm thash, jo vetëm Rama Kurti, po edhe Kurti Vučić, thash për herë të parë, i kem madje kanë qenë dhe një në një darkë së bashku, pavarësisht se thash fotot flas gjithë liderët, nuk po them këta tre personalisht. Në optikën tonë domethënë a kanë ndryshuar raportet dhe çfarë do të thotë domethënë ky prezenca e të treve në një eveniment ballkanik. Raporti i Kurtit me Vučić kuptohet shumë qartë, është raporti i kryeministrit të Kosovës me presidentin e një vendi i cili nuk njeh Kosovën dhe jo vetëm që nuk e njeh, por investon çdo ditë për ta destabilizuar dhe për t'ia bërë të vështirë ekzistencën, pra nuk ka nevojë për shumë koment. Janë të tre së bashku sepse edhe vetë shtetet e Ballkanit, përfshirë dhe Serbinë, nuk mundën t'i shpëtojnë qenjes pjesë e komunitetit të shteteve. Dhe duke qenë pjesë e komunitetit të shteteve, janë të detyruar të ulen në për dreka dhe në për darka, pra nuk ka ndonjë rëndësi thelbësore. Ajo që farë ka rëndësi këtu është raporti i Edi Ramës me Albin Kurtin.